Manipuluar nga ata me paga më të ulta. Po ju doni të manipuloni të punës. Duke parë dhe publikimin dje, ku keni thënë që ne pas kemi sjellë një listë punonjësish. Është pështyma e gjakosur e atdheut të veremosur dhe kolltuku ku ke hipur duke hequr nderën zvarrë, është trekëmbshi që përdita varet kombin në litar. Zotërote kapardise, diç u bëre pande, kundër burrit të vërtetë zë e vjell e zë e le. E na tunde, na lëkunde, nëpër salla shkon e shkunde, mbasi dora e të ligut ty me shokë të heq për hunde, rroftë miku yt i rrallë, që përdita loz e qesh, të gradoi katër shkallë, pse i the dy fjalë në vesh. Koha dridhet e përdridhet, do vijë dita që do zgjidhet, dhe nga trasta pemë e kalbur doemos që jashtë do të hidhet. Koha dridhet e përdridhet prej gradimit katër shkallë, nuk do të mbetet gjë në dorë, veçse vulë e zezë në ballë. Mirëpo ju që s'keni patur as nevojë as gjë të keqe, më përpara nga të gjithë ju i thatë të ligut peqe, që të zinit një kolltuk aq u ulët, u përkulët, sa në pragun e armikut vajtët si kopil u ngulët. As ju hahet, as ju pihet, vetëm titullin e doni, dihet. Teksa fshati i varfër digjet, kryekurva nis e krihet. Sidomos ju, dredharakë, ju me zemra aq të nxira, ju dinakë, ju shushunja, ju gjahtarë në errësira, oh! Ç'na pa syri, ç'na pa syri, hunda juaj ku nuk hyri, te i miri, te i ligu, te spiuni më i ndyri, dallavera nëpër zyra, dallavera në pazar, dallavera me të huaj, dallavera me shqiptarë, vetëm, vetëm dallavera dhe në dëm të këtij vendi që ju rriti, që ju ngriti, që ju ngopi, që ju dëndi. Edhe kujtoni tash e tutje me të tilla dallavera, kukuvajka do përtypë zog e zoga si përpara, por jo, grushti do të bjerë përmbi krye të zuzarëve, Koha është e maskareve për atdheun e shqiptarëve.